Ditët festive janë më problematike përse I përket regjimit ushqimor. Organizmi gjatë kësaj periudhe bombardohet me ushqime hiperkalorike, të cilat konsumohen pa kriter pothuajse nga të gjithë. Keq ushqyerja, siç ndodh në rastin e festave, ndikon në transformimin e përbërjes trupore dhe konkretisht në rritjen e përqindjes zjamore në trup. Aktiviteti I përditshëm është një mjet I dobishëm që ndikon pozitivisht gjatë jetës së njeriu dhe mbron nga një shumëllojshmëri sëmundjesh. Instruktori mirënjohur Dursak, Ani Dedej, thotë për Adrianet se rënja në peshë eliminon sëmundjet bashkëshoqëruese të organeve jetësore që ndikojnë negativisht edhe të COVID-19. Uroj, do më thënë që këtë vit kemi lënë gjitha pas problemet të mbardhura vitin e shkuar, apo vitit e shkuara, sepse kam parasysh dhe gjendjen e qytetit, tërmetin dhe pandemin. Mendoj se është momenti ku të gjithë qytetarët kanë reflektuar gjithë se cili për kujdesin dhe rëndësin që duhet ketë shëndeti mendor, gjithë se cilit. Shëndeti fizik dhe mirëqenja fizike. Duke pas parasysh vështirësinë e pandemisë, të gjithë besoj që janë të ndërgjegjësuar, duke referuar dhe këshillave apo mendimeve të specialistëve të caktuar për sa I përket anës mjekësisë, mjekët rekomandojnë uljen nga pesha, sepse duke pas parasysh rënien nga pesha, eliminojmë, evitojmë sëmundjet bashkëshoqëruese jetësore të organeve jetësore që ndikojnë negativisht tek COVID-19. Normalisht në saj të rënjes nga pesha, në uljes kilogramve, ne menjanojmë shumë faktorë që ndikojnë negativisht në shëndetin tonë. Do t'i bëja thirrje të gjithë qytetarëve, të gjithë opinionit sportiv apo sportdashës të bëjnë maksimumin e mundshëm për të gjetur mundësinë për të ushtruar aktivitet fizik. Këtë mendoj, domethënë një zgjidhje optimale mund të jetë palestra, domethënë shumë e mirë, çka domethënë ka rezultuar pozitive edhe në aspektin e kujdesit apo të mbrojtjes së gjithë secilit nga një infektim I mundshëm, në sajtin e protokollit të caktuar. Dhe është zgjidhja ideale për të qenë në formë dhe për të përballuar këtë sfidë që mendoj që domun me pak forcë, me pak përkushtim, mundim dhe kujdes duhet ta kalojmë gjithë, t'ja hedhim gjithë mbas shpinën dhe të çojmë përpara, sepse normalisht jeta vazhdon. Këshilla e parë që jep instruktori është të ngrihemi nga tryeza pa u ngopur. Një ndër këshillat që kam demonstruar dhe kam shprehur gjithmonë për kujdesin e kilogramëve të tepërt, kemi të bëjmë me pjesën e ruajtjes dhe menaxhimit së gjithsecilit vetes, duke pas parasysh që dëvën të ngrimi këta ulina gjithmonë pa u ngopur. Kjo është këshilla bazë dhe është absolute për gjithë. Në rast konkret, menaxhimi I këtyre kalorive ditore, këshillat, opsionet dhe mundësit janë të shumta, por ne mjafton që të bëjmë një kujdes në të ngrën, të ruajmë një ekuilibër të barabartë, në raport me ato që marrim, ushqimin, kaloritë që marrim dhe ato që shpenzojmë. Pra nëse ne do të ushtrohemi, do të lëvizim, do të shmangim mjetet motorike, domethënë mjetet makinat apo motorët apo autobusët apo domethënë do të bëjmë një jetë do të thoja aktive, do të ecurit në këmbë, këtu mund të përfshihet biçikletën që është një zgjidhje optimale. Besoj se dhe këto kilogram që janë marrë në këto prag, në këto pjesë të festimeve, dhe jetë shumë e letë për t'i humbur dhe kjo nuk mund të bëhet ky regjim në dy javët që janë festat, apo në një javë që është festa ndryshimit viteve, krishtlindjet apo festat ndryshme. Kjo bëhet domethënë regjim jetësor, ditor gjithë secilit. Pra, domethënë, pse thash më lart, kjo pandemi bëri shumë njerëzimin të kuptoj rëndësinë e shëndetit. Pra nëse ne do të kujdesim për parametrat tonë jetësorë, do të jemi në gjendje që çdo individ të arrit të kontrolloj veten nëpërmjet parametrave, analizave të gjakut, të bëjë një domosdoshmëri raport me lëvizshmërinë, ushqimin, të arrit të dalë një konkluzion që kjo është e mirë për mua dhe kjo është e dëmshme për shëndetin tim, besoj se do të kemi breza domosdoshmë goxha të ngritur, goxha me nivel, domethënë goxha me kapacitet për të pasur një jetë të shëndetshme dhe për t'i shërbyer gjithë secili njerëzve dashur, familjarëve dhe për të qenë I Zoti për të përballuar sfidat e jetës, siç është puna.
Njëherësh nuk duhet në vlerësuar kontrolli periodik mjekësor i shëndetit personal nëpërmjet analizave si dhe bashkëpunimi I instruktorit fizik me mjekun. Studimet theksojnë se lëvizja fizike është themeli biologjik I shëndetit të njeriut. Për këtë arsye, specialisti I fushës Dedej këshillon aktivitet fizik ku përfshihet edhe mosha e tretë në mënyrë të veçantë në formën e ecjeve të gjata në natyrë për të shmangur edhe pasojat e jetës sedentare. Unë kam thënë gjithmonë që pozita gjeografike ku ndodhet qyteti jon ofron një klim të mrekullueshme dhe shtria gjeografike të ofron shumë mundësi ku ne mund të ushtrohemi. Nuk përjashtohen mundësitë të ushtruarit në palestër, edhe kësaj moshe, po t'i referohem dhe terenit dhe natyrës, mundësit janë shumë të mëdha në përmjet ecjeve, ecje rendje, cilat ndikojnë direkt tek imunizimi, fuqizimi, aparatit kardio-respirator vaskular dhe arrit një eficiencë fizike optimale për të përballuar shëndetin fizik gjithse cili. Kjo falë dhe natyrës si ne kemi këtu. Gjithashtu ndikon dhe tek mosmarja e kilogramve, ruajtja e një peshe optimale, çka e bën një të moshuar më të fortë, më imunitar, kashi të gjithë faktorëve të jashtëm. Përfshi këtu edhe testinës. Organizimi I procesit të mbrojtjes dhe zhvillimit të shëndetit individual është bërë një çështje strukturore dhe funksionale për çdo qytetar. Ky proces e ka piknisjen te aktiviteti fizik, I cili nuk duhet të mungojë në asnjë periudhë dhe për asnjë grup moshë.